prapë muhabetin pak edhe Gëzonin, du me e pyet a ka këzha kështu mërgimtar që kërkojnë rekomandime për trajnim? Po, kam klienta shumë, kam klienta që për një me ja kom po hajrin, a din, punoj online me ta. Unë asë një moment nuk fola keq për ta, po për para për një me kanë ndimat janë konë më të mëdhaja, i kanë ndimu Kosovës më shumë. Për para, tash na kanë pa që na jena tu përparu edhe vet, normal që edhe e kanë Edhe unë thash të njëjtën më herët, sepse ne jemi shumë krenar. Normal që Gjenita nuk foli as pak e Gëzone. Normal që nuk e kanë edhe obligative me na këshyr që na kanë këshyr për para, tash na kanë marrë veten. Po, edhe na jemi shumë krenar që Kosova po ecë përpara, edhe natyrisht janë hap rrugë më shumë, edhe nuk besoj që është më aq e nevojshme. Ne kena hap rrugë vetë na, jo, ta kena hap rrugë. E nderuar me Gjeneta. E Gëzone, e Gëzone, veç ta lo me kry deri në fund e Gëzonin, ju lutem. Na jena të mundu, jena shtetirina të e kriju, të e Konsolidu. Po, jena të e ndërtu Kosovën, mirë jena të ecë. Faleminderit që na kanë ndihmu. Personat të cilët jetojnë aty. Të gjithë.